I prinċi xtu vet kan jeri prink. U Kreċċe. Kriju tek xafraj, flok tek xafraj. Ča bummel. Jiet sam għalla nċeċ ton sajna. A po trijen, ker. Alla ili a pijes na jenke. Kuwa fieċ. I kom to Nuk jam speċjal. ura, i fejl ma se smujta pa I kom xarept. me masaj, karikat. A po a... U spina Unë kor. baloj vend masajës i kom shtin dhejmje karikës. Ishtë në tonë. Hajde të dajo, hajde të koha. Qa është koha? Pumpa benzina si e Po, kam. fix, fix, fix. A doja për tata? Po, ka shumë Kosovë doja. E... Ani, sa më ka shurë sot më njës një femë në TikTok. E latë, a ka mundësi qaj daja fit që është në kufin të Kosovës? Apo më bojnë sëjtë? Dhe shumë daja fit internacionalë vone. U boj famë shumë daja fit. Daja fit u bo. E, bre. Ani, najsan. Edhe plus 100 € dënim, o laknur, o thi, o dreq, o... E mo, parthivi, ku keve dhe i tash, o, laknurë. Bashkur Në ke dohet. morë në qovë. Ja, Sot du të më ka mujtë sot krejtë kuën. s'ka sempi laknur, tajti. Se me kuptuva pse hupa me Deliviagën, se me këta gjisha që e kam të hoptë. Lujen po me Deliviagun. Ai ke i furt po. Shnar. Vilda, përshëndetje. Laknur, sa me së bo? E hu po me luj. Po, 16 lule, ka, qëta ki nesë për e me. Po më tranojnë ka njerë. Qa ka unaj Thank sen. you, Elvira. Thank you, Nore. Laknur, kem një loj shumë të fort. Po valla më kanë rrit flakt. Ja. Amo, s'keve këtu, ku puna E dhe, i gjona rrute. me. Erestina fare emra. E kone patët me një farë oci oci, asë që pa deni dhe shëntanëm. Tu e kalu prugën e paska hangër 100 € dënim. Po, bre, sot, jo të full me muke me kamerë, veç ku ja kanë kallë dritët polici kërkë, sa telefonin dorë, pa Ka lirë. shërë, tu në kef, qëre, u në kesh të bo snap që shto thasht ashtin sture, edhe kalu poli thasht ashtin sture, edhe kalu poli thasht ashtin sture, edhe kalu poli. Pra në sinoli një qëqete me me fmi u kon, e ka pos telefonin e ka denu. Pa e di pse ka dënu? Se ka kon me fmi. Pa një bre. Pa që grejt i shkon vë asë këshin dënu. Se do është me kalëzu që jam me fmi, ka do është me tonë janë të motrës. Sola i bojnë me radora këtë në kësën. Ka me bo me radara, që shko marru në pin Ti drenat. shtë se të njuhin, valoj sot dënimin për 1 vjetë i kam 7 dënime. Pa për sen s'pase, mu që e vesh sot, një, dy, Vesh Ani, sot që do jam. i gëzash. Me shnet jam t'i bëjt qëto. A i pagun, po valoj, me njerë qatë dit i paguj. Le, një dita më kishin shkru emrin e Bobës Keq, është bashkë për shere që uva mëtërën me pagu, se me pas ditë si shka shku me pagu he. Se kur ta shkru emrin e Bobës Keq, atëra nuk të ngjijet heq. Ah, së në gjenë, po fix. Po nëjse për mes të avu të kërrit. A këtu i të shkru njerë? Ish tjersh. Që do me thonë ish tjersh? Inshallah i pagun pas. Trote gjanë shere, po bravo, djerë ka trote gjanë. Mëni, më falë se sun ta kthejva për gjigjen se hinan live fail. Mas i dal pe love fit. Pali më ndirë shumë. Pse se lutëm në lojë me ato? Ja, i vish ka një luje luj, ke shtin, unë ato u shtin, këto mu së një mëra lujen. Ishti isha mund zeja nejna.
E thëjsh, oh, ki me u, ata o qarëshin vijat. Bijas. A qëve të së mëse, it's my home, jo. Kush ka qëve së mëse? E ma. Më të më kanë përmen vëqë më qartë atë. Dhe Good, një. guys! Rune Jam e kundi për të gjithë ka funi. lira. Good! Bo, shke kjo. A për me kia? Nare. Ema, faleminderit shumë, respekt për të dyjët. E di e faleminderit. A për me kia? Edhe Elvira, Jo, po të së faleminderit shumë. dita. Nare. Money, lira, e dije, nev alb, Ok, lira, ke hu, lungi, keq. përmi. Ke hu, pa. Pobre. A di shka o keq? Vesh me femna po të muj. Po. Me qika po gjunjo, gjë gjem. Po. Kua me qe moderator e ime e prom që ti qish s'pujin sot iq. Po dhe, E ja ka këtut. fut gjë, po. E këtut. Jam A, se s'na le s'ka. lojkat. Këtë lojkat edhe këtë kuqen. Që shi thot bëkse e zemrat kuqen alt? Kësa U nalë. si dan, mos gju luan, ju. Gjuje, gjuje, se gjuje. Jo, e fi dan, ju bre, mos baj gore. Se ha dinim të njape. Allergji kishte marrë. Allergji pas ka marrë aja si ka ka ona ju. Ja, hira gabim je. Inshallah kosherim. Kërka të morë infuzionë, po thënë. Ku është dhe fida? Po, po, ta ja Dhe fit. Në vite. thot Jonat e Atina. Që që i thot me këse zemrës ku që në alë Shqip? Këse të portokaltës. Gat lajkave që është. Zemër. Po zemrë i thot e këtë me lajkave. Po, no. A, lusë këtë. Loqka, e të loqka në alë. Prost në loqkan. Okay. Jo, e kuptova mirë që... Lusken. Hajde dhe t'lule, qëta i kapna 100%. Mio. Njerës, dhe t'lule, krejt bashk, 150 vete e në nore, falimderit. E që t'kuqen, që e gjit e kryja, që t'na thësha? Ku, ku vesh një njeri që t'na është. Resa, falimderit, dy. Upe. Lesa, thank you. Nore. Hajde, Nore. hajde, hajde. Kumoj? Gëtë, Vege, ku t'ja qove se po ta... O, no, në kalja që të kushërët e mim shtinë mi shabë, bre. Po s'moj mi u shabë. gëtë. Gëtë. Oj, njërë! O, ta hongë kësha zame, po ku kive ma herët! O, njërë ka jem! Hajde, hajde, mëte! Kaka. E angë? Ja, ka.